Jam këtu te liqeni i Tiranës dhe dua t'ju tregoj një super video të disa momentave më parë, ku një peshkatar kapi një peshk aq të madh sa që janë habit gjithë njerëzit, janë mbledh gjithë fëmijët. Kishte turistë tuaj që erdhën bën dhe foto dhe shikoni këto pamje nga liqeni se është fantastike fare. E pe që e kapi ma? Sa erdhëm ne, shi ça peshku të madh kape. Për që peshku? Më ka hap shumë punë ky peshkatari sot, sepse është djali që po më thotë na duhet të blemi kallam, duhet të kapim peshk edhe ne dhe kështu gjëra. Kështu që kush ka një dyqan mirë peshkimi, ta lejë koment poshtë, ta kemi parasysh. Shpresoj t'ju ketë pëlqyer kjo video. Hajdeni të gjithë se këtu është një parajsë e vërtetë në këtë Tiranë kaq të madhe dhe kaq të zhurmshme. Shihemi prapë nesër.